në cilën ata mund të shkonin, në krye të klasifikimit. Rëndësi që ata nuk ja dhanë. Olta. Unë mendoj që Partizani, sidomos ato dy ndeshjet e fundit, e ka kapur një krizë mentale. Nuk e di, është një neglizhencë totalisht ndaj Apollonis dhe ndaj Skënderbeut. Nuk e kuptoj si Partizani arrin që duhet i shfrytëzonte shumë mirë këto pikë. Edhe çka qënë me 9 pikë që ishim bashkë me Shkodron, barazoj prapë me Durrësin, që ne duhet kishim kaluar prapë. Durrësi, okej, atje me Partizanin janë, por sidomos të ndeshin e fundit, nuk e di, unë jam tifozja Partizanit, por e them që më ka shgënjur totalisht shumë, nuk e prisja këtë nga Partizani. Krizë mentale. Konfirmon papin ti, profesorin? Jo, unë nuk... Se s'ja pa statusin, se nuk e di, mos ka drejt kjo se duhet mbarë... Jo, është tamam në një krizë mentale, ka kap ndoshta një eufori dhe ka bërë neglizhencë. Unë mendoj që sidomos ndeshja me Skënderbeun është neglizhencë totalisht. Që në tre pikë me tre pikë që në marë tre pikë që në tavolinë, ka ndesh me marë.